Kush e ka follow Go Plusin Gilan, kena me dhon iPhone 15. A e ki follow Go Plusin? Ha? Po. Go Plusin? Ja, jo. Po, bre. Që e kam follow? A e ki follow Go Plusin, a? Hajde. Le të shama rrjetin. A ki internet që e hotspotin? Shuje. Hajde Go Plus. Go. Hajde inshallah ki Following e ka, kallëzoja, kallëzoja. Që t'ja kam, që t'ja kam telefonin, që t'ja. Që t'ja telefonin. Telefonin, Go Plusin, Go Plusin. Po shumë, a? Follow e pa, ta e ka be? Urime. Fitova. E fitu. E ku në bete, rastisht, a? Që thot të kalu të e prit një shok? Apo ki emocione, se të poshtë drejtë shëndu. Faleminderit. E gëzëmsh, startoje, ja pa fshare. Faleminderit. Follow Go Plusin se këna me ardhë në krejt qytetet. Edhe kush e ka, këna me shpërbly.